Përshëndetje, ky është 10 minutçi. Sot në orët e hershme të mëngjesit, konkretisht në orën 2 pas mesnatë, në shtëpia e Alfabetit ka pasur një lloj demolimi nga disa huligan ende të pa njohur dhe të pa identifikuar, të cilët pasi kanë thyer xhamat e dritareve dhe të derës kryesore, kanë lënë një pllakat që thotë vdekje për shqiptarët. Pra po bëhet fjalë për një thirrje ekstremisht nacionaliste dhe raciste. Televizori 21 gjatë gjithë ditës sot ka raportuar për këtë ngjarje, mirëpo akoma nuk kemi një informacion të saktë se kush mund ta ketë kryer këtë akt. Për diskutuar rreth tensionimeve të mundshme gjatë fushatës zgjedhore, kam të ftuar profesorin e mirënjohur Ali Pajeziti. Përshëndetje profesor. Përshëndetje. Sipas jush, pse ndodh tani ky incident? Sigur që dihet, në sferën e politikës, sensacionet janë shumë të rëndësishme. Dhe në një datë, në një ditë shumë relevante për shqiptarët e Maqedonisë dhe për shqiptarët në përgjithësi, pra dita e Alfabetit, vandalët kanë zgjedhur pra një moment dhe një çast të tillë në kohën kur të gjithë jemi duke përgatitur për zgjedhjet e 11 dhjetorit të vitit 2016, me qëllim që të krijojnë një skandal i cili do të mobilizonte pra njerëzit, qytetarët dhe zgjedhësit potencial, do krijonte tek ata një sens të seks komunitar i cili do ndikonte në mënyrën e vetë, pra që t'i largonte ata nga komuniteti tjetër dhe që t'i shtynte ata që të mendojnë se ja partia jonë politike, pra nuk lejon që politika dhe politikbërja shqiptare që të bëhet në një qytet sikur që është manastiri, dhe në të njëjtën kohë është edhe një atak, një sulm ndaj të gjithë shqiptarëve. Sipas jush, pra ky incident mund të ketë prapavi politike, thoni? Me gjas, pra të gjitha janë shanset që politika të qëndrojë pas këtij skenari, duke marrë parasysh faktin se simbolika është e dukshme, pra është e qartë, pra Luani i cili ja heq kokën Shqiponjës, dhe pra nacionalizmi i partisë që është në pushtet, pra në këtë drejtim tregon refleksionet e veta më makabre dhe më jo etike. Edhe drejtori i shtëpisë Alfabetit, në mënyrë jo zyrtar, akoma nuk kemi një informacion zyrtar, ka dyshuar se në mitingun e djeshëm të VMRO dhe PMNS, disa huligan të kësaj partije, pasi kanë përfunduar me tubimin, kanë ardhur dhe kanë kryer këtë veprim, por kjo gjithnjë ngelet akoma informacion jo zyrtar. Gjithashtu edhe zëvendës ministri i punëve të brendshme, Agim Nuhiu, është deklaruar sot dhe ka thënë që ne do të bëjmë çmos që të zbardhim këtë akt, por ne në përvojat e mëhershme mund të themi se rastet e tilla gjithmonë ngelen një enigmë dhe autorët asnjëherë nuk gjenden. Sipas jush, pse të ngelet gjithmonë enigmë të një rast i tillë që mban pas vetes një indicie të fortë për tension ndërtik? Kjo është një deja vu, pra është një gjë e parë në raportet mes dy partive që janë në pushtet, dhe normalisht që timonin e qeverisës e të menaxhimit e ka partia maqedonse, dhe ajo i ka të gjitha mekanizmat që të mbajtë mbyllur rastet dhe eventet e këtilla. Dhe asnjë nuk janë zbardhur sulmet dhe ataqet që janë bërë ndaj shqiptarve, ndaj tjetrit, ndaj komunitetit që synon që të avancohet që nga viti 2002 e këndej, pra si një serial janë ngjarje dhe ndodhit e këtila, dhe komuniteti dhe publiku është i vetëdijshëm se edhe ky rast me gjas do të mbetet pra një temë që do të hidhet pas shpinë dhe do të harrohet. Megjithatë, sot kemi parë të urojnë shumë parti politike të urojnë festën shqiptarëve. Ka pasur disa organizata jo qeveritare, vetë universiteti i Tetovës, por sipas jush,
A është momenti për të uruar këtë ditë të alfabetit, apo është momenti për të reaguar fuqishëm ndaj këtyre akteve? Normalisht që është ditë kremte për shqiptarët dhe duhet uruar këtë ndodhitë rëndësishme të historisë tonë, të kulturës tonë, por ama në të njëjtën kohë me sigurisë duhet që të gjykohen aktet e këtilla vandalë dhe të kërkohet përgjegjësi për ata persona që kanë kryer një veprim të këtill të pahishëm, për ata persona të cilët duke shfrytzuar ndjenjat e nacionalizmit, duke shfrytzuar etnocentrizmin dhe duke shfrytzuar atë frymën e krijuar nga partitë politike, pra shfrytzojnë rastin që edhe më tej tensionojnë, pra ta tensionojnë edhe më tej për situatën në shoqërinë tonë, edhe ashtu të tensionuar në baza etnike dhe në baza nacionale. Ky rast i tillë, sipas jush, a mund të jetë një spunton, një indicie e fortë për tensionuar marrëdhënie ndëretnike, apo është thjesht një rast sporadik? Unë mendoj se nuk është rast sporadik, sepse duhet që të shikojmë kontinuitetin dhe permanencën e ndodhive. Pra, kemi një vazhdueshmëri të ndodhive të këtilla, dhe tash momenti ka qenë më i mirë, pra në vigjilje të zgjedhjeve, që të përfitohet, pra të merret benefit nga një ndodhi e këtill, pra politikisht. Dhe me siguri që hesapet dhe llogarit e disa subjekteve politike me si rash bëhen edhe në bas të rasteve të këtilla. Pra, shfrytëzohet momenti dhe shfrytëzohet çdo mekanizëm dhe çdo teknik edhe rastet e këtilla, pra për të bërë pra pikë ose poenë politikë. Okay. Me gjithë se me gjithë të jemi në një fest kombëtare, si pas jush, ku janë shqiptarët sot, kur kemi parasysh 108 vjetorin e ditës alfabetit? A i gjenë ata të përqarë në kuptimin e koncepteve, apo? Shqiptarët sot, pra në shekullin e 21, janë më të favorizuar dhe më të avancuar, krahasuar me të kaluarën, sepse kanë dy shtete, pra ata e fituan shtetin e Kosovës. Në Maqedoni ndodhi një konflikt pas cilë prite që të drejtat e shqiptarve të avancoheshin dhe ata të bëheshin shtet formues. Shqiptarët kanë një ndjesi të përgjithshme si pas pikpamjes së Dyrkemit, e cila është më kolektive, pra që i bashkon dhe i ngjesh ata rreth simbolikës kombëtare. Pra janë të avancuar në shumë... Me këto partitë reja që po formohen çdo ditë, nuk e di është kështu, por gjithsesi po... Po, është normale që të ketë në politikë edhe subjekte të reja. Elita duhet të qarkullojnë, pra nuk do me thonë se vetëm subjekte të cilat kanë, themi, një të kaluar, vetëm ato duhet që të menagjojnë dhe duhet që të qëndrojnë në skenën politike, sepse duhet të ripërtrihet edhe gjaku politik, pra të kemi figurat të reja, të kemi aktor të rinj në teatrin e ashtu quajtur politik, dhe kjo krijon një garë politike më produktive, që gjeneron edhe normalisht edhe vlerat të reja. Ne edhe kemi një parti politike cila ka qenë nismëtare e rjedhe politike në Maqedoni, cila sot thuaj se është në kom, pra me gjithë se garon në këto zgjedhje, dhe kemi partitë të formuara në vitin 2002. Mirë, profesor, shpresojmë se do bëhet më mirë për shqiptarët. Falenderoj që ishe në 10 minuta. Në mua në studio ishte profesor Ali Pajaziti. Faleminderit për dëgjimin tuaj. Mirupafshim. Faleminderit.